Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish në emisionin ton Ekopolitik me mua Fatos Surçolin. Duam të flasim për shërbimet financiare, por jo vetëm ato bankare, por disa shërbime financiare që ndihmojnë realisht qytetarin ton. Dhe prandaj kemi titulluar sonte bisedën Mikrofinanca dhe qytetari. Për këtë kam nderin të kem zonjën Eriola Spaiu, antare e bordit të rjetit evropian të mikrofinancës, CEO e Noa.al. Zonja Spaiu, mirëmbrëma, miqërdhët në Ekopolitik. Zonjën Elsa Peca, shoqata antare e mikrofinancës shqiptare, drejtore e departamentit të përputhshmërisë dhe çështjeve religjore Jutë Kredit. Zonja Peca, mirëmbrëma, miqërdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Doktor Robert Lukaj, drejtor i departamentit të operacioneve, Fondi Besa. Doktor Lukaj, mirëmbrëma, miqërdhët. Mirëmbrëma. Dhe zotin Igli Kruja, antar shoqata mikrofinanca shqiptare, drejtor i departamentit të operacioneve Credo.al. Zoti Kruja, mirëmbrëma, miqërdhët. Mirëmbrëma, miqërdhët. Zonja Spaiu, desha ta nisme juve, ndërkohë regjia mund të më japi edhe grafikun e pari, lutem regjis. Zonja Eriola, e keni mbyllur vitin e kaluar me rreth 8% më shumë qytetarë që u keni shërbyer. Qof qytetar të tjerë, qof sipërmarrës të vegjël, qof fermer, një rritje e konsiderueshme nga viti 2021, edhe pse duhet ta gjykojmë që viti 2022 ka qenë shumë sfidues me një inflacion të lartë, rekord, me problematikat të tjera. Dhe diçka e veçantë, industria juaj, po lexoj edhe grafikun, ndërkohë ju ka shërbyer 63.013 grave dhe vajzave tona. Pra, gjithnjë e shikojmë dhe mikrofinanca po profilizohet, zonja Spaiu, drejt atyre që kanë pak akses në bankat, në shërbimet bankare, drejt atyre më në nevojë. Drejt grave dhe vajzave tona, shumë mirë drejt fermerëve. Si është dukur drejt tani zhvillimi i sektorit tuaj? Në fakt, duhet të themi që pavarësisht sfidave të këtyre viteve të fundit, viti i kaluar kishte sfidat e veta, por që edhe shumë sfida të mbartura të viteve të mëpërparshme, mos të harrojmë pandeminë, mos të harrojmë tërmetin. Viti i kaluar kishte sfidën e inflacionit lartë dhe rritjes së çmimeve të konsumit për dhe të kostove të punës për gjitha bizneset apo familjet shqiptare. Dhe po të shikoni trendin e mikrofinancës në numrin e klientëve të shërbyer në portofolin e kredisë, vazhdon të jetë në rritje. Në fakt nuk ka asnjë gjë të çuditshme këtu, sepse mikrofinanca në vetvete operon pikërisht aty ku është nevoja më e madhe. Dhe më thënë, nëse do të kishim një situatë shumë të qetë, shumë të mirë, një lulëzim ekonomik, një formalizim 100% të Shqipërisë, mbase mikrofinanca nuk do kishte gjetur vendin e duhur për të futur, dhe do, ose do ishte futur në një mënyrë ndryshe, për të pasur këto shifra, po ndërkohë vështirësit që ka pasur tregu, vështirësit që hasin individet, familjet apo bizneset shqiptare për të aksesuar një produkt financiar, janë të shumta, vazhdojnë të jenë të shumta edhe mbas kaq shumë vitesh të operacioneve të sistemit financiar, dhe prandaj nuk çuditemi që kemi pasur një ecuri kaq pozitive në këto vite. Duhet ta themi shumë fort që misioni jonë është të shërbejmë atyre klientëve të cilët nuk kanë akses në financa. Pse? Sepse ai që nuk ka aksesin në financa, nuk ka as edukimin financiar. Ai që nuk ka aksesin në financa, ka shumë problematika përse nuk e ka këtë akses. Dhe ajo çfarë ne bëjmë në misionin tonë është pikërisht kjo, të rrisim edukimin financiar, t'i bëjmë këta klient që përveç edukimit të rrisin mirëqenien e tyre nëpërmjet financimeve të vogla, të rrisin përmasat e biznesit të tyre, të rrisin sipërfaqet e firmave të tyre, të bëhen bankar në një të ardhme, të rriten, të formalizohen dhe të bëhen klient të bankave më tej. Mikrofinanca gjithmonë ka qenë ajo ura mes mungesës edukimit financiar dhe një klienti të edukuar shumë mirë financiarisht. Kjo ka qenë geneza, kjo vazhdon të jetë në të gjithë botën, Shqipëria nuk ka si të jetë ndryshe. Shqipëria nuk ka si të jetë ndryshe. Doktor Lukaj, 169.291 qytetar, po lexoj grafikun e parë që kemi përgatitur, edhe me shifrat që na i sollët juve dhe ju falenderojmë, janë praktikisht antar familje të tyre mbi 500.000, mbi gjysmë milioni shqiptar. Dhe nëse nuk kemi censusin e fundit, por e dim që nuk kemi, jemi më pak se 3 milion, në fakt, nga që ishim në censusin e më parshëm, kështu që i bie gati 1/4 të popullsisë shërbehet për jush. Po, është e vërtet. Ne, si që tha dhe Eriola, ne kemi hyrë pikërisht në se do të ndani me shtresa, në atë shtresën e poshtme. Pra, është gjitha ajo pjesë e popullsisë, sidomos rreth qyteteve të mëdhaja, nuk po them
në qendër Tiranës, por rreth qyteteve të mëdha, ku ne operojmë zonat periferike. Periferike, suburbane, që i themi kështu anglisht. Ideja është që këta të vetë punësohen dhe të ecin. Në vazhdim të asaj që i tha Jola, ne misioni jonë është sigurisht të zhvillojmë këta njerëz në biznesin e vogël dhe mikro dhe mundësisht i çojmë pastaj tek banka. Le ti marri banka. Ne kemi një eksperiencë te fondi Besa që mund t'i kemi dhënë një klienti 10 herë apo 13 herë kredi. Në fund fare e ka marrë banka. Jemi të lumtur që e ka marrë banka. Jo, i sigur e para përgatisni, po, në doktor Shkodër është ai, që... i cili e filloi në... pasaj aksesin e munguar që përmonë dhe... Absolut, e nisi në trotuar dhe përfundoi me supermarket. Dhe sot e ka banka, është normale. Pra, nuk është e pagët kjo, një njeri që shiste në trotuar, thonë absolutisht. Mori disa herë rjesht. Disa herë rjesht. Kredite kjo, u bë klienti juaj. Sot është me supermarket. Zonja... Kjo është misioni jonë. Po, i lutem, vazhdoni. Po, zonja Peca, e nisi me tregtin në trotuar dhe përfundoi me një supermarket të zgjeruar në supermarket, thot doktor Lukaj, ky ndryshim, kjo fazë, realisht, çfarë nën kupton? Këtyre shtresave që juve ju shërbeni, vjojnë të marrin kredite kjo, vjojnë t'ju besojnë, sepse kam idenë që krasë aktivitetit të mikrokredis, do shta duhet ta shpjegojnë dhe për qytetarët, çfarë quajmë mikrokredit, do më sasia e parave nga x lek dhe në y lek, dhe pse ka përparësi të kju, pse adresohen të kju më kollaj se sa dyrve të një banke që nga një herë dhe ose nuk i konsideron, ose dhe ata vetë nuk e njofin dhe sigur i kanë pak frikë. Për ta filluar me definicionin e mikrokredis, mikrokredi, si vet nga fjala, është një kredi në shumat vogla, që fillon nga 5.000 lek deri në 2 milion lek. Kryesisht, mesatarja e këtyre kredive shkon dikut e 200.000, 300.000, deri në 500.000 lek, nëse marrë mesatarën e gjithë mikrofinancave, dhe ju ofrohet një target grupi me të ardhura më të ulta se sa target grupi që shkojnë në sistemin bankar. Dhe përgjithsisht është për qëllime konsumatore apo për qëllime të biznesit vogël, për rritjen e biznesit të vogël. Unë do të cekja një qikë pytjen, të pytje e parë, ju cekët pak pjesën e, po themi, financimit të femrave dhe faktit që është rritur ndjeshëm numri... Më fali, 63.013 gra dhe vajza janë shërbyer, po shërbyer nga mikrofinanca. Nuk e kam shifrën e 2021, po kam idenë që është në rritje. Po, është në rritje. Dhe nëse flasim një përqindje të paktën në institucionin që unë përfaqësoj, në Jute Kredit, ne kemi sot që flasim... Rritje me një tretën, që thonë juve, 31%. 57% të kredimarzve janë femra dhe 23% janë meshkuj. A, më shumë janë vajza dhe gra? Po, një raport që më përpara ka qenë në të kundërt. Po pse ju besojnë juve dhe jo bankave. Fakti është edhe, shiko, është ka të bëjë edhe me edukimin financiar, që po e cekëm një çik edhe tek pyetja e parë që ka ardhur gjithmonë në rritje, edhe si pasoj e gjërave që neve bëjmë, apo po themi videove tutoriale, apo seminareve të ndryshme, qoftë virtuale, që mund t'i aksesoj çdo klient në çdo moment, femrat janë përgjeshme si natyrë, dhe nëse i referohemi edhe cilësisë së portofolit, cilësia e portofolit të kredimarzve femra rezulton edhe më e mirë se sa... Janë më korekte, do më të janë më korekt edhe në pagesën e kredis, dhe në këtë mënyrë arrinë që të financojnë, po themi, plan bizneset që ato kanë. Shpesher, kjo shërben edhe në edukimin e fëmijëve, apo bizneset të ndryshme, plan bizneset që ato kanë nisur, apo duan të nisin. Si pasoj, si që thash, edhe të edukimit financiar. Një gjë tjetër që ka ndryshuar, ndryshon nga bankat, është që një kredi në mikrofinancë mund merret vetëm, nuk ka nevojë që të ketë patjetër bashkëshortin që të firmon si dorëzanës apo si gruaja, vajza ndihen më të çliruar. Ndihen më të çliruar, më përpara ishte patjetër duhet merreshin vesh sa shumë që do marrin dhe që pastaj do ta kthejnë. Do ta kthejnë në planin e biznesit që kanë, në një shërbim gjë. Mati do të ofroj, po... Por, unë dështu e ndoshta që është edhe një karakteristikë rritja e numrit të kredimarës e femrave që vjen pak edhe me natyrën e transformimit të mikrobizneseve në Shqipëri. Po shtojt numri femrave si përmarëse.
Do më thënë, duhet a themi këtë gjë shumë fort. Ne shikojmë që bizneset e tashmë femrat kanë pak më tepër guxim dhe janë pak sa me më shumë ambicie për të ngritur një supermarket të tyre të vogël. Qofshi këto në zonat rurale, ashtu edhe në zonat. Edhe në zonat rurale, se gjithnjë kemi thënë jo, ajo është shumë prezente. Mendësia që jo unë nuk do mund t'ia prish shefin burrit jo, ose ka ndryshuar. Jo, ka ndryshuar shumë madje. Vjerrit te këto gjëra nuk lëviz dot. Ka ndryshuar i vjetër. Ka ndryshuar shumë. Ka ndryshuar. Jo, ka pasur një ndryshim vërtet shumë të madh. Në fakt lidhet kjo edhe me nevojën për pavarësi financiare. Domethënë vjen nga nevoja, nuk vjen as nuk është trend, nuk është çështje çefi, por vjen nga nevoja e pavarësisë financiare. Vështirësitë ekonomike janë shtuar vitet e fundit, mbase edhe paga vetëm e bashkëshortit në një familje nuk është e mjaftueshme. Kështu që femrat e kanë parë si një mundësi të vetme që edhe të punsojnë apo të vetë punsojnë, është më e thjeshtë të vetë punsojnë. Do shta në meshkuj një bërë dhe pak më tolerant, se edhe guxojnë. Nevojat, jo, po tash i guxojnë, edhe guxojnë. Po ose fillon një biznes. Mendoj që femrat edhe guxojnë shumë. Vërtet. Ka raste shumë të mira që edhe në zonat rurale ka femra supermarkete që ndihmojnë në punësimin e femrave të zonës, sidomos për shembull për produkte artizanale, për produktet e dorës që tregtohen, ka një numër shumë të femrash në zonën e Veriut që punsojnë gratë e fshatit për të duke u bler produkte dhe duke i tregtuar këto produkte. Zona, po kjo është një gjë shumë e mirë për impaktin ekonomik dhe social të asaj zone sepse punsojnë femrat, punsohet vajzat, që natyralisht në ato zona ndoshta nuk kanë as mundësinë për të vazhduar shkollën, por ndërkohë fillojnë të krijojnë një të ardhur të vogël. Janë të zona të thella, malore, po përmend të zadrimën, zadrimën prodhimet artistike që bëjnë të zjahut karakteristik të vjetër. E kanë ringjallur përsëri. Dhe janë sidomos zonjat, absolutisht, gratë dhe vajzat tona. Ne kemi kredituar në atë zonë. Kemi kredituar dhe me knajsi të madhe. Po, zoti Kruaja, ndërkohë regjia mund të më japi edhe grafikun e dytë, dua ta lexoj me ju. Ka qenë një vit i vështirë viti kaluar, me një inflacion shumë të lartë, me ndërhyrje 5 herë edhe këtë vit e 6-ta në rritjen e normës bazë të interesit të Bankës Sonë Qëndrore, Bankës Shqipërisë. Dhe në grafikun e dytë ne kemi shkruar mikrokredia mbron qytetarin. Jemi drejt në atë që kemi thënë, sepse situash huaja që ka marrë të sektori juaj qytetari, nuk ndikohet shumë nga këto rritje të normës bazë të interesit. Është e vërtet, kjo që thoni ju është e vërtet. Ne nuk mund po i lexojmë, po i komentojmë me ju. Kjo është një fakt i vërtet, le të themi. Dhe arsyeja është sepse kryesisht kontratat e kredive tek mikrofinanca janë me norma fikse interesi. Ta di mirë qytetar. Kjo është një arsye. Morën një UA tek juve. Po. Nuk është se u ndryshua norma baze interesit dhe ju do t'i thoni, po. Shikoj se përqindjen do ta kesh të rritur të këstit herës tjetër. Kjo është e vërtetë. Ndërsa në banka është ndryshe modeli, më thënë zakonisht kontratat e kredive indeksohen me normën e bonove të thesarit, të cilat ndikohen nga norma baze interesit që vendos Banka Qendrore. Dhe kjo ndikon në rritjen e kostos së kredisë. Tek ju s'ka indeksi? Tek jo, tek ne jo. Që të qetësohen të gjithë ata 169.000 nuk janë pak edhe 291 qytetarë që janë aktiv. Sot janë klientë tuaj aktiv. Po. Kjo është. Shikoj, teorikisht, fal. Po, lutem. Teorikisht në momentin kur kosto e fondeve, pra norma baze interesit që vendos Banka Qendrore, Banka e Shqipërisë, duhet influenconte. Edhe sistemi bankar, siç e tha edhe kolegu, ndikohet nga kjo. Pse? Sepse ne si institucione s'kemi drejt depozitash. Dhe detyrohemi. Bani që po e ndërpres, unë di që e keni kërkuar. Kemi kërkuar. Keni depozit, kemi, do flasin ndoshta. Kemi lloguar atë çofë industrisë. Patjetër. Dhe ne i drejtohemi sistemit bankar shqiptar përveç të huaj jashtë. Ne i drejtohemi sistemit bankar shqiptar. Në këtë rast, në këtë moment kur kosto e fondeve të sistemit bankar rritet, është normale që ne e kemi më të shtrejt. Dhe ashtu ndodh. Por, ajo që tha kolegu, ne nuk kemi lëvizur në tavanin ton. Pra në qofë se poshtë në rritet, ne s'kemi lëvizur. është normale që kemi shpenzuar, kemi ngrën dhjamin ton në këtë rast. Por, kemi ruajtur klientelën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne. Dhe kemi rritur klientelën. Dhe kemi rritur. Ruajtur dhe rritur, thotë no. Zonja Spajur. E kemi rritur, sidomos kredite vogla, që është jutja me gjithë kredon, që kanë goxha edhe noa. Edhe ne jemi mirë tani, por kemi qenë më konservator. Se ne jemi institucione subjekt financiare o bankë, jo mikro. Në fakt, mbajtja e normës fikse të interesit në mikrofinanca njihet gjerësisht dhe lidhet me misionin.
Gjithmonë unë lidh me misionin këtë pjesë sepse klientela të cilës ne i shërbejmë është shumë e vogël. Të ardhurat janë shumë të limituara dhe ata duan ta dinë çdo moment sa është kosti dhe i kosti fundit që do paguajnë. Nuk mund të lëvizim asnjë lek kosti. Dhe prandaj ne jemi munduar që këtë gjë ta zbatojmë dhe ta respektojmë. E kemi është shumë e vështirë të menaxhosh cash flow në një familje të vogël, fermere, e një biznesi të vogël, duhet jetë diçka shumë i restrukturuar, shumë e parashikuar dhe pas surpriza gjatë kohë zgjatjes kredis. Ju nuk ofroni surpriza, aq më tepër në ngritje të përqindjes interesi. Jo, gjatë kohë zgjatjes së kredis. Kjo është mirë për qytetarin, se prandaj kemi titulluar mbrëmjen e sotme pikërisht shërbimi që ofroni, mikrokredit, dhe huate vogla pra, dhe qytetari. Si do të shkoj, zoti Kruja, kjo inflacioni lartë që u përplasë si dalë tsunami pas shpërtimit të luftës në Ukrainë, nga agresioni rusë? Letë themi, dhe më thonë, shpresa tona janë që jemi në kulmin e inflacionin dhe ardhmja do tjetë, po themi, në 6 muaj apo vitin e ardhshëm, do të jetë drejt rënjes së inflacionit apo ajustimit të kësaj norme që kemi. Dhe në krahun tjetër, dhe Banka Qendrore nuk do të rrisë më tej normat e interesit. Megjithatë, ky është një opinion duke folur situatën e sotshme, por goditjet e mundshme që mund të jenë nga lufta apo nga apo themi. Asgjë s'është shumë e sigurt. Kufizimi i naftës nga OPEC-u, pastaj do të afektojnë patjetër inflacionin. Ju pyeta se, më fal, ja jap më një herë pastaj fjalën doktor Lukajt, po Marsi ishte në çik ogur mirë, sepse ishte vetëm 5.7%, më ndjekse ke ekonomist. E vërtet, domethënë në krahasi me 7.1-shin e drejt, duke parë shifrën e drejt, megjithatë edhe ajo ka një shpjegim, sepse Marsi i tanishëm krahasohet me Marsin e më parshëm, që pra ka edhe një efekt dhe ka një efekt që krahasohet me një shifër më të lartë. Realisht, domethënë nuk është duhet presim, duhet presim nga pak. Mund të shtoja këtë, në vazhdim të asaj, trendi i inflacionit është në rënje. Kjo është në Shtetet e Bashkuara, kjo është në Europë. Kjo po ndodhet në Shqipëri. Se ne nuk jemi në kulmin e inflacionit sot, ne jemi në rënje. Por ajo që mban shpresën që inflacionit do bjerë, është që po kalon, tashmë ne kemi hyrë në pranverë, do vi vera. Është kur zjen ekonomia, zjen biznesi. A që më tepër në Shqipëri që turizmi tani ngjallet shumë, bujësia tani ngjallet shumë. Që që do ketë pa diskutim zhvillim ekonomik dhe inflacioni do filloj të bjerë. Banka Shqipëris me drejtë e ngriti normën bazë, qoj 3, që në Shqipëri rralë të shkoj 3 është... 0.25 e ngriti këtë fundit, po 0.25, po është 3. është 3, norma... 6 tërë ka bërë. Dhe po ndjek, me sa shof, po ndjek ritmin e Shteteve të Bashkuara dhe të Anglisë. Janë dy rritjet më të mëdhaja që po ndodhin. Unë nuk e di se ç'do bëjnë ato vende tashmë, por unë shpresoj që zhvillimet ekonomike dhe periudha që po afron tashmë do të jenë në favor të uljes së kësaj norme. Po, zonja Peca, a ka kredit të këqija të pakthyera në kohë sistemi juaj i mikrofinancës? Dhe në rast se po, si po punoni që kjo përqindje e kredive me probleme të ulet? Në çdo moment ka kredit të këqija. Jo vetëm në një situatë, si situata e sotshme, që sido që tjetë nuk është më e mirë e mundshme, qoftë në rangun botëror, po edhe në Shqipëri, se ne kemi dhe një shprehje të riskut, themi nuk ka kredi pa risk. Do me thënë gjithmonë ka kredi që nuk do kthehen. Gjatë kësaj periude, po themi në vitin 2022 dhe në fillim të vitit 2023, kemi parë edhe një farë përkejsimi të kredive me probleme, është shumë e kuptushme, sepse klientët, sidomos kategoria klientëve tan, ndikon edhe më shumë për efekt të rritjes së çmimeve. I prek ata, sepse inflacioni i lartë i prek drejt për drejt. Klientët tuaj, drejt për drejt, se ata janë me të ardhurat të pakta. Se janë me të ardhurat të pakta, do thotë që sasia e fondeve që kanë në dispozicion për të paguar kredinë është zvogëluar, dhe kjo sjell rritjen e kredive me probleme. Por neve si gjithmonë me ta. Po, pra, kjo është, më thën, është një fenomen që ndodhi edhe në pandemi, dhe pak a shumë po e shikojmë edhe tani, ndoshta tani është më pak e theksuar se ç'ishte në pandemi, se u bë mbyllje totale. Nuk e kanë ndihmuar shumë në pandemi. Ndoshta njerëzit po. Nuk e din tamam, por keni qenë si edhe një këshilltar ndaj njerëzve që ishin shumë në probleme të forta. Po.
sepse u mbyllën bizneset fare, nuk patën të ardhura fare, do më ishte situata edhe më e vështirë, ne vepunuam shumë me pjesën e shtyrjes së pagesave. Ishte prova e zjarrit, ta quajmë kështu, fiks, po, shtyrjes së pagesës kosteve edhe mbi 3 muaj, nëse po themi bankat shkuan deri në 3 muaj, ne çuam edhe më shumë se sa kaq. 6 muaj vajtë. Pra, i dha kohë të marrin frymë, i dha frymë marrë qytetarit bashkisë. Derisa të fillonin, po, dhe disa herë, edhe më shumë se një herë. Strukturimi apo jo vetëm një herë. Po, kishte sektor 2 të 3 kur ka patur raste që sektori i transportit për shembull vazhdoi të kishte probleme gjatë gjithë vitit pothuajse, domethënë kështu që kishte vendar ato 3 muaj. Mundur që vazhdonin të paguanin dhe kështu. Që ju ndihmuat me jo vetëm një herë shtyrje, po edhe një herë, disa herë, tre ndoshta. Kështu që edhe tani po punojmë me pjesën e ristrukturimeve, që çfarë do thotë, zgjatja e afatit dhe një kësë më i ulët në mënyrë që klienti të ketë mundësi që të paguajë këstin. Madje e inkurajojmë jo vetëm kur del në vonesë. Ne themi gjithmonë që në momentin që ju e shikoni që të ardhurat janë zvogëluar, mundësia për ta paguar këstin është shumë herë më e vogël, hajdeni dhe kurini me 0 ditë vonesë që ta ristrukturojmë. Kështu që mundësit janë, bashkëpunimi ekziston, këshillimi siç e thatë edhe ju është maksimal. Dhe mendojmë që do shumë shpejt do jemi në nivellet që kemi qenë edhe përpara, po themi situatës së vështirë. Do shtoja diçka. Lutem në lidhje me pandeminë. Pandemia goditi jashtëzakonisht fort segmentin e klientelës tonë, e cila, siç e tham, edhe këtu përpara, fuqia shlyerse apo forca e të ardhurave për shlyer kredinë është në rënje. Prej pandemisë është normale, edhe quhet normale. Ajo që doja të thoja është që sot ne jemi për kredit që janë dhënë në atë periudhë, kur koha mesatare, pak të më për fondin BESA, është rreth 3 vjetë, e një kredije, i bie 1 vjetë e gjysë, i bie gati, jemi në pikun kur efekti i mos shlyerjes tani jepet. Pra nëse kemi riskun diku ke 5.6, si totali kredive, ato me probleme. Me probleme, ato janë pikrisht sepse janë diku në mes të periudhës ku pandemia i ka goditur. Sigurisht, ne do mbajmë kosto, ashtu si dhe klienti. Ne ndajmë bashkarisht këtë punë, sepse jemi partner, si të thuash, të dy palët. Jemi në i barkë. Në i barkë, absolutisht. Por, ajo që po bëjmë me ristrukturimet, janë dhe metodat tjera që kemi. Për shëmbull, ne për shëmbull po përdorim dhe atë që quajmë rifinancim. Pra, njëti klient, por i japim një kredi me kushte me terma më të lehta. Pra i përsërisim ose i shtojmë edhe sasi kredije. Pra e mban atë kredin që ka me probleme. E mbyllim atë, hapim të rehen, mund t'i japim shtesë kredije dhe ta lehtësojmë i çik në terma. Afate më të gjata dhe norma interesi më të ulta. Të dyja. Patjetër. Dhe në këtë moment ai fillon të xhirojë që të eci. Merr frymë. Ky është problemi. Edhe ai xhiroj. Në rregull, atëre Zoja Spaju, si po ecën mikrokredia digitale? Kërkesa nga celular inteligent i qytetarit. Është të digitalizimi, është sfida e të gjithëve tashmë në shoqërinë tonë. Besoj edhe juve jeni në ato ujra që po shikoni me kujdes këtë mënyrë shërbimi. Në fakt, institucionet e mikrofinancës kanë qënë promotore të këture shërbimeve, sepse ka qënë një nga avantajet kryesore për klientin. Në momentin që klienti merë një kredi kura i e do dhe kuri nevojitet, se kjo është më rëndësishme, kuri nevojitet, është shumë herë më e thjesht të vlerësoj cilësin e shërbimit që merë të këne. Sot, pjesa më madhe institucionet financiare e kanë të aplikushëm në mënyrë të drejt për drejt mundësin që një klient aplikoj nga webi, nga aplikacioni vetë në celular, pa pasur, ose nga një partner, nga një palet tret, pa pasur nevojën që të përqase një degje të institucionet financiare. Kanë ofruar institucionet të tjera, si ne për shëmbull edhe shërbimin aplikimit në teren, i shkojmë ne klientit në teren dhe plotësojmë aplikimin bashkë në tabletet tona, në mënyrë që çdo gjë të ndodhë shumë e shpejt, edhe kur mungon edukimit digital që të aplikoj vetë në përmjet webit, dhe më thënë, janë gjithur mënyrë alternative nga institucionet e mikrofinancës për të bërë shërbimin shumë të shpejt klientit. Kjo në diferencon.
Shumë shpesh bëhet pyetja pse vin klientët e ne, ata 169.000 aktivët, por jeni më të zhdërvjellët juve, domethënë i përshtateni kërkesave specifikave të klientit. Jemi më fleksibël ndaj nevojave të tyre. Nuk refuzoni, ta quajmë shoqërosh me jo. Klient kollaj ju. Jo, ne refuzojmë. Aty ku duhet refuzuar kredia ne refuzojmë. Kemi edhe ne një i thoni jo aty ku duhet tani. Patjetër, patjetër që i themi jo, por ne jemi fleksibël dhe japim një financim të përshtatur sipas klientit. Ne nuk kemi standarde, 5 bloqe produkte që ti duhet i aplikosh të gjithë klientëve të tu, për shembull. Ai klienti ka nevojë. Dhe merr vrit veten ti, zgjidh këtë duash nga këto 5. Nuk është ajo financimi i duhur për klientin, se shumë shpejt do dështoj. Domethënë klientin ti shumë shpesh klienti thotë vjen dhe thotë unë dua këstin 100 euro në muaj, më shumë nuk paguaj dot. Edhe ti mundohesh ta nxjerrësh nëpërmjet atyre kryqëzimeve, analizave financiare pse 100 euro, po kur ti e ndjen atë besimin, kur ai të thotë 100 euro, ti nuk mund të japësh atë një këst më të lartë sepse produkti jot është i tillë. Kështu që ne jemi fleksibël, jemi të shpejt, duke lidhur tashmë me digitalen, sepse është më tepër gjenerata e re dhe në fakt kjo është një përqasje për gjeneratën e re. Duhet ta pranojmë këtë gjë. Domethënë, unë mendoj që edhe mosha jon akoma nuk e preferon të aplikoj kështu online. Ka qef të shkoj të ulet të bisedoj pak me stafin e bankës apo me stafin e institucionit. Po sigurt të ngrohni çik ajo që të komunikosh, ta shohësh në sy, se sa pish një email apo një por ne punojmë për të ardhmen. Një chat mos harrojmë që klientët tan janë gjenerata e re dhe gjenerata e re nuk ka kohë për të humbur. Domethënë ne i shohim tiparet e tyre, i duan gjërat shpejt, i duan gjërat e mira menjëherë, duan të kenë pozicionet larta, pagat larta, luksin më të fundin, celularin më të fundit, makinën më të fundit. Drejtora duan gjithë bëjmë. Po, është trend kjo tashmë dhe edhe kredinë duan shpejt. Kështu që në këtë format ne jemi përshtatur kësaj gjenerate duke ja bërë shumë të shpejt këtë proces. Sigurisht që këto produkte kanë kritere pak më të forta, selektive, mundohemi që të investojmë shumë në sistemet tona që ajo çfarë japim të jetë e mirë. Pavarësisht se mund të jetë 5 minuta, 7 minuta, 10 minuta, ne jemi shumë të bindur që ajo cilësi është e mirë sepse kështu na kanë treguar të tërë indikatorët tanë. Kërkoni cilësinë edhe me mjetet e teknologjisë së fundit. Por, të lutem, zoti Kruaja, koha është Tiranë, po ma bëjnë me shenjë, sepse është fundi i pjesës së parë, po marim pak minuta pushim për mesazhet publicitare dhe mirë, do të themi në pjesën e dytë të emisionit tonë, me juve, zoti Kruaja. Ne këtu po diskutonim edhe jashtë kamerave, por Igli, tek pjesa e digitalizimit dohet ta thojë tënden. Të kërkojmë ndjesë se ta ndërprend në momentin kur dohet flisje, po koha ishte Tiranë, ti e di. Nuk ka problem. Le të themi që digitalizimi është ardhmja, i gjithë sistemi financiar është i fokusuar tek digitalizimi, duke përfshirë dhe bankat, dhe bankat janë futur në këtë industri, le të themi. Megjithatë, mikrofinanca ka qenë avantgard në aplikimin e kësaj teknologjie. E përmendën pak dhe Eriola. Po, e tha dhe Eriola. Dhe ideja është që digitalizimi nuk ka të bëjë thjesht me mos kontaktin e klientit dhe me atë personin që jep kredin. Ka të bëjë dhe me vendimarrjen. Vendimarrja për të dhënë kredi, le të themi që sot Credo e ka mundësinë që të merret pa asnjë human interaction apo ndërveprim njerëzor, le të themi. Pra, vendimarrja pra për një kredi, si kjo tavolinë të diskutonit, humbizni kohë. Vendimarrja për një kredi merret nga sistemi. Direkt sistemi. Nga sistemi. Pra edhe koha e marrjes së vendimit për dhënien ose jo është çerekore, rreth çerekore, le të themi. 15 minuta. 15 minuta. Pra qytetari merr përgjigje po ose jo për kërkesën për UA vetëm për 15 minuta. Po, e gjithë vendimarrja. Çfarë lloj shifre apo varet nga shifra? Kuptoj, ne jemi në shifrat e vogla, megjithatë ne kemi për çfarë lloj shifre. Ne nuk japim kredi me vendimarrje njerëzore. Pra nga 5000 apo 50000 lekë deri në 2 milion 15 minuta i duhet qytetarit që të marrë një përgjigje. Deri në 5000 lekë duan. Kjo është 15, madje edhe 7 minuta në çfarë rasti. Kjo është ideja dhe ku bazohemi ne, pra pse jemi ne kaq sigurt që kredia do kthehet, se këtu është e gjithë dilema, le të themi. Ne bazohemi ato fjalët, ato bisedimet, telefonatat, jo po shikojnë një herë, po shikojnë çik klientin, si ka qenë me kreditet e mbarshme, shikojnë çik informacione edhe për kreditin. Dhe këto bën automatikisht sistemi që shikon në regjistrin e kredive se si e ka pasur historiku në... Ti jep aty, po, s'ke nevojë të flasësh me njëri tjetër. Jo. I ke aty gati. Do të them, direkt sistemi komunikon me sistemin e regjistrit të kredive. Është një program i veçantë që ju keni sistemin po, është një program i veçantë të cilin ofron Banka e Shqipërisë. Dhe sistemet tona lidhen direkt me sistemin e Bankës së Shqipërisë. Kuptohet që të dhënat aksesohen me lejen e klientit, pra sipas rregullave. Dhe në bazë të këtij historiku, ne arrim në një konkluzion, po themi një probabilitet
mbi kthimin e mundshëm të kredisë. Dhe mbi bazën e këtij probabiliteti ne arrim në një vendimarrje që duhet dhënë kredia apo jo. Shumë të shkurtër në kohë. Pra, po, 15 minuta, maksimumi deri në 15 minuta. Po, lutem një çik për pjesën e digitalizimit edhe faktit që rinia e përqas shumë pjesën e po, targeti i sartë, sektori i sartë, se përmendi. Në fakt, sot që flasim aplikacioni, po themi institucionit që ne kemi, Majute, është shkarkuar nga 192.000 klientë. Do me thënë, është shumë e gjërë pjesa e përdoruzve të aplikacionit. Dhe mbi 90% firmosin në përmjet telefonet. Pa që nevoja të vinë në zyra tue. Pa që nevoja të vinë në sportelet tona. Dhe për më tepër, edhe pjesa e lëvrimit të fondeve është bërë mundur në përmjet ATM-ve që kemi në përdorim, që janë 24/7. Por, cekëm një qikë më përpara... Pra, gjatë gjithë ditës dhe natës, që ta kuptoj gjithë. Gjatë gjithë kohës, pra, në çdo moment i bën aplikacion, e bën... Erdhi përgjigja pozitive, shkon në ATM edhe e tërheq. Shkon edhe direkt edhe e tërheq. Edhe po të desh, edhe në dytë natës, që ta kuptojnë qytetarët, 24 orë në 24. Me qënë se cekëm i qikë dhe faktorin human, momentin që bën aplikimin për kredi, një telefonat i vjen direkt të klientit, kjo edhe për kujdesje ndaj klientit, edhe për ta këshiluar që nëse është... Pra zonjë, zotri, keni aplikuar për të shumë, është vërtet, edhe për masa sigurie, edhe për konfirmim të dhënash, edhe për këshillim, sepse shpesher, jo gjithë klientët e kanë informacionin financiar të duhurin, dhe nuk është çështja vetëm që të bësh pyetje përgjigje dhe të kthesh përgjigje për pyetjet që bën, por dhe ta këshillosh nëse ky është produkti i duhur, nëse ky afati që ai ka kërkuar është në rregull me aftësinë paguese që ka klienti. Pra, pjesa humane gjithsesi gjithmonë do ngelet shumë e rëndësishme, por është ajo specia që në fund ditës klientët e vlerësojnë shumë. Doktor Luke? Shiko, jemi marrë shumë, këta janë avangardë, është e vërtet. Ne të besës jemi tani në aplikim, pra sa po punojmë. Jemi më tradicional. Jemi më tradicional, po themi kështu, në terma kështu, por unë jam pak, personalisht unë, jo fondi besa, jam pak i të requr për arsye, sepse kam për arsye krizën e Amerikës 2007-2008. Po të lexoni Alan Greenspanin, atë librin e famshëm që ka përkthyer Bankën e Shqipërisë. Ishtë drejtori për shumë vite i Bankës Qendrore Amerikane, Rezervës Federale. Në tre president që ndroj e i. Dhe i përshkruan krizën pikërisht duke marë për bazë informatizimi dhe futjen e matematikës lartë në aplikimin e kredis. Dhe i quan një avancim të jashtë zakonshëm, por që dha efekte. Konkluzioni është që a shoqëria shqiptare e pregatitur, kur thash shoqëria, po flas për atë segmentin ku ne punojmë më shumë. Sepse unë e di shumë mirë që një biznes i madh e ka aftësinë me stafet e bollshme që ka që ta komandoj këtë gjë. Por këta njerëz, të cilët, aq më tepër që e tham që do ta marri vetëm gruaja apo burri, ndonë se kodi civil e ka aty, që po e mori njëri e ka dhe tjetri brenda, kur të vi puna pastaj. Por, kjo është e thjesht për të marrë dhe shumë e mirë. Pra e bënë që ajtë të operoj shpejt, të marri, të administroj vetë. A shoqëria... A jo, se tamë që kemi 63.000... A shoqëria shqiptare e pregatitur sot. Unë jam dakord që brezi i ri se diskutojmë fare. O dhe në celulari dhe programet janë pa diskutushme. A e kemi gjithë shoqërin tonë brezi i ri? Ka statistika që po thonë që po plaket shoqëria shqiptare, se po na ikin djemë të jashtë e gocët. Jemi të katërt në Evropë nga plakja, ritmi i lartë i plakjes. Ritmi i plakjes. Kështu që, nisëm nga disa gjërat të cilat janë humane, dhe Alan Greenspan e thotë që u deformua pak sepse nuk u ballafaqu më bankieri me klientin. Dhe këtu ishte një defekt i cili duhet marrë në konsiderat. Nuk po e shifte më, po nga i kontakti pa morë. Po, kjo që po flasim i përket 2007-2008-ës, pra për para 2007-2001-ishit, kështu që sot jemi në 2023-in, teknologjia ka ecur nivelli intelektual, apo i zhvillimit të brezit të ri është jashtë zakonshëm. Dhe ne përkrajmë këtë. E gjëra se në momentin që po fliste Roberti ti, kishe diçka për të në pashe dhe nga mimika? Unë në fakt, ajo që duhet të shtoja është
E kuptoj idejën e profesorit, dhe më thënë që e gjithë shoqëria shqiptare nuk është gati, por prandaj ka, ne jemi dhe kaq hibrid në natyrën tonë si institucione financiare. Dhe më thënë, kemi institucione avantgard që po tentojnë që 100% të proceseve të tyre të kryejnë online, ka institucione të tjera që mund të operojnë edhe online, por nuk mund të operojnë edhe për të pritur një klient që ka nevojën të aksesojë një deg apo ka nevojë për më tepër. Qasja tradicionale që po flisim me profesorin. Në fakt edhe qasja tashmë nuk është tradicionale, është digitalizuar. Mund digitalizimi nuk është vetëm hapi, digitalizimi është edhe specia e proceseve të brendshme brenda një kompanie dhe reduktimi i proceseve të letrës brenda një kompanie, sidomos në një kompani që duhet marrë një vendim të shpejtë për një nevojë të shpejtë të klientit. Dhe unë e shikoj shumë të fortë digitalizimin edhe në këtë aspekt. Domethënë ndërtimi i modeleve të skorimit, edhe për shumë më të mëdha, jo vetëm për kredin konsumatore, por edhe për biznesin. Pikën të vlerësimit, ndaj aftësisë së klientit për të kthyer ato para që ti do vendosësh të japësh. Po, studimi sjelljes së tyre në sistemin financiar apo edhe tek ne, analizë që mund bëhen në ciklet të ndryshme të kredisë për këtë klient, janë të tëra numerike. Domethënë dhe një korrelacion i mirë i tyre mund të t'japë një vendim shumë. Një lidhje e mirë e tyre mund të t'japë një vendim shumë të mirë dhe të shpejtë. Kjo është e rëndësishme, sepse në fakt ne folëm deri tani që i adresojmë asaj klientele që nuk përqeset nga bankat. Po, sektori dhe zhvillimi aktual ka bërë një ndryshim tjetër të institucionet tona. Domethënë, në qoftë se vitën përpara ne kishim financimet tona vetëm 10.000 euro, 25.000 euro maksimumi, sot, domethënë, disa prej nesh ofrojnë 150.000 euro, 200.000 euro, 500.000 euro. Pse? Ky është një financim që e banka dhe është një klient bankar, sepse është shpejtësia, sepse është fleksibiliteti, sepse është mungesa e një dokumentacioni apo një kolaterali, sepse është ajo marrëdhënia e besimit që ti krijon para se ti japësh financimin. Domethënë, mikrofinanca nuk është më tradicionale në vetvete dhe përveç atij segmenti që është jo bankar dhe i përjashtuar nga shërbimet financiare, po ofron një oportunitet ndryshe dhe një shërbim ndryshe edhe tek ata që janë bankar, që ata pastaj shumë shpejt do shkojnë te bankat i thonë, "Shiko, unë dua të shpejt kredin, mos më zgjat një muaj për një kredin 100 euro, ose ja shkoj e marr aty, më mirë sakrifikoj diçka më shtrenjtë, por e marr aty brenda 3 ditëve, brenda 5 ditëve." Pra jo vetëm i përgatisni që të bëjnë pastaj klient të mirë të bankës, por njëkohësisht jepni edhe atë shërbim që do të në bank tani për tani ai shpejt nuk e merr dot. Absolutë, ne kemi sot edhe kredi që quajmë të mesme. Dhe ato të mëdhajat, korporatat, nuk hym të korporatat, jemi realist, sepse t'i apësh mbi 1.000.000 euro për institucionet si ne, është pak, jo se si jemi gati, pak të në të fondi besa, ne jemi gati, pra kemi kryuar stafet dhe për kredit të mëdhaja, por duke marrë cash flow-n ton të institucione. Po, sasinë e parave që çarkullon në njësinë e kohës. Jo, kur hyn e pra në njësinë e kohës, je detyruar të jesh pak konservator në këtë pikë, mos hysh tek ato, sepse ta jep banka me 7%, me 6% në euro apo me 5. Ndërkohë si mund ta japësh ti me 15 në euro? Ky është diferencë shumë e madhe. Ajo që doja të shtoja në vazhdim të Rioles është, ju keni bërë një emision që unë kam ndjekur me shumë kënaqësi në janar. Për digitalizimin e shërbimeve financiare. Po, edhe me këtë. Kishim edhe përfaqësues, më kujtohet mirë, të bankave, madje kryetarin e shoqatës së bankës, së bankave të Shqipërisë dhe përfaqësues edhe nga sektori juaj. Dhe mua më ra në sy shifra të tilla, të cilat shteti shqiptar nëpërmjet i Albanias ka dhënë shërbime të jashtëzakonshme sot. Këto janë të lidhur edhe me ne. Ajo që kolegët diskutuan, ai scoring. Vlerësimi që ne me pikë do i bëjmë klientit. Po, me tregues sasiorta që bëjmë. Janë të lidhura me këtë zhvillim teknologjik që ka bërë sistemi i tatim taksave, që është pak më mrapa, të jemi realist, apo identifikimi i klientit që është shumë i rëndësishëm. Në përmjet të sistemi që është krijuar sot, ne mund të identifikojmë klientin që është shumë e domosdoshme. Pra, ajo humania që thot Alan Grispeni, në përmjet të sistemit, në përmjet të sistemit, tani këtu, identifikohet. Identifikohet klienti dhe letësohet jashtëzakonisht puna. Ishte duke dashur të thuash diçka, Igli? Për çështjen e identifikimit, ne kemi arritur konkluzionin që me shërbimet që ne kemi për identifikimin në distancë, mendojmë që është më i sigurt se sa identifikimi fizik që ke në deg.
Pra për gjendjen e klientit, faktin që është klienti X, Y, po, emër mbi emër të dhënat, pa që nevojë që ta kontaktosh drejt për së drejtë. Po, të më thënë, teknologjia digitale ka arritur që sot në përmjet identifikimit 3D, që ofrojnë shumë aplikacione, apo dhe në përmjet iPhone apo Samsung, që janë dy, po themi, markat e telefonave kryesor që ne kemi në treg. Po, telefonat inteligjent. Duke shfrytzuar telefonat inteligjent, ne arrim të identifikojmë shumë mirë në përmjet telefonit klientit, se sa në deg. Pse? Në deg mund kesh dhe raste mashtrimi. Të cilat mund t'jen dhe nga vetë personat, operatorët që ne kemi në përdeg. Dhe e vlerësojmë si shumë pozitive këtë gjë për t'ulur dhe raset e mashtrimit që kemi. Pra teknologjia ju ndihmon që realisht ta identifikoni, siç e përmendet ti me të drejtë, pra ta dalloni klientin real nga një klient fake, klient të mashtruar. Po, domethënë ajo që na ka ardhur në ndihmë tani është edhe fakti që edhe rregullimi, ana rregullatore e pranoi këtë gjë. Domethënë deri në këtë moment ne kemi pasur një, po themi, luftë në thonjza apo kemi lobuar që të futet pjesa e identifikimit në distancë sepse më përpara nuk lejohesh nga pjesa e rregullatorit. Dhe tashmë po shkojmë edhe ne drejt direktivave dhe ligjeve që ka Europa, sepse edhe Europa i ka futur përpara këto, përpara nesh. Dhe na ndihmojnë shumë në punë. Dhe na ndihmojnë. Zonës për ju? Unë të shtoja diçka po të identifikimin në fakt. Ne kemi vite që përdorim shërbimin e aleatit për identifikimin dhe autentifikimin e klientëve. Çfarë është shërbimi i aleatit? Praktikisht, nëpërmjet aleatit, ne kemi në tableta kemi të ndërfutur një ndërfaqe të tyre që bën leximin e kartës dhe të dhënave të kartës identitetit. Është një shërbim që vetëm aleati mund ta bëjë në fakt, ne kemi. Ose ai bën pasaportat për çdo qytetar. Ai siguron që karta po është e saktë, nuk është e vjedhur, nuk është falso, domethënë e prodhuar gabimisht, të siguron marrjen e të dhënave, domethënë nuk kemi më ndërhyrjet manuale për të shkruar të dhënat e klientit, por direkt që mund të jenë subjektive, ëh, mund të jenë i shfaqen stafit drejt në ndërhyrjeve apo në tabletin e vet. Kemi edhe shenjën e gishtit gjithashtu, e cila pastaj bën ndërthurje finale me nivelet e sigurisë për identifikimin e personit. Pra jeni pothuajse 100% të sigurt që është fiks klienti që do t'i besoni ato fonde. Kjo na ka ndihmuar shumë për ta mbyllur aplikimin me klientin në fush, në ferm. Ai është në ferm, ti bën aplikimin, ai ka kartën me vete, ti bën çdo gjë deri në proces. Mbyllet i gjithë aplikimi në ato moment me firmën e aleatit kemi bërë të mundur edhe dhënien e konsentit për regjistrin e Bankës Shqipërisë për shembull, që në atë moment ti kupton që ka një histori të mirë apo një histori të keqe. Se ju jepni edhe kredi ke fermerët, nuk i bie që prit fermer të vike fusha të shikoj një rajeti. Po, të shkojë në zyrë, të shikoj si e ke historikun dhe pastaj të marrë në telefon. Informacionin e merr në korrë. Jo, në 5 minuta është kryer gjithë procesi identifikimi dhe marrjes së historikut të kredisë dhe ti aty e di, ke një klient potencial, nuk ke një klient potencial që mund ta vazhdosh të analizosh apo mund t'i thuash mirë pafshim. Regjia, ju lutem grafikun 3, dua ta diskutoj me miq sot që kemi në Tiranë. Tiparet e mikrofinancës gjatë 3 viteve të fundit, 2021-2023, kemi thënë tregues financiar të qëndrueshëm të sektorit, administrimi mirë i burimeve financiare, rritur pesha e mikrokredisë në sistemin financiar, pra jo vetëm keni rritur qytetarëve që numrin e qytetarëve që jepni shërbim, po njëkohësisht edhe ndërveprimi i sistemit tuaj me sistemin bankar, pesha si thuaç e juaja është rritur dhe sërish kemi nivel të ulët e përmendëm pak aty tek 6.5% të mikrokredive me probleme. Ndërkohë për 2023-n kemi thënë rreziqet që janë në rritje sepse inflacioni ende vjen të jetë i lartë. Jemi dakord Igli me këtë prognozë? E vërtet. Pritshmëritë e themi janë që kredit me probleme do të jenë në rritje. Dhe ne kemi parë, po themi, nga viti kaluar, ka një rritje të lehtë të kredive me probleme. Duke krahasuar 2022-shin me 2021-shin. Mirë po, efektet e inflacionit, mund të them që ne presim tani valjen e dytë të efekteve të inflacionit. Të më thënë, nëse rritja e inflacionit dhe rritja e normave bazë të nga Banka Qendrore do të ndikojë, po themi, në frenimin e ekonomisë, atëherë me shumë gjasa ne presim dhe rënjet e konsumit. Në krahu tjetër, rënja e konsumit do ndikojë tek ecuria e bizneseve dhe në fund fare do ndikojë edhe tek shlyera e kredisë. Kështu që pritshmëritë tona janë që të ketë një përkeqësim të lehtë, megjithatë kjo varet nga probabiliteti që do të kemi për recesion në 6 muaj apo 1 vit vitin e ardhshëm. Po, të lutem, Mariola? Unë do isha më optimiste, në fakt. A të doja, në fakt, të merja qikë
pjesën e optimizmit edhe nga Roberti, por të lutem, po, jo, arsyet e tua. Në fakt, po shikoj pak me optimizm, sepse tremujori pare këti viti nuk rezultoi aq negativ sa ne pristim. Do më thënë, zakonisht... Ishit përgatitur për më keq. Ishim përgatitur për më keq, duke pas parasysh që tremujori pare ka dhe ciklin e vet jo të mirë. Do më thënë, edhe në situata më normale... Edhe në vitet mira, ai ka qenë më i dopti. Nuk ka, biznesi nuk ecën shumë. Tremujori pare dihet. Nuk konsumojnë shumë individet, sepse çdo gjë e kanë rezervuar për fundin e vitit, do më thënë, mblidhen pak tek ajo pjesa e konsumit, detyrimet synojnë të tërë të mbyllin dërë në dhjetor, nuk duan të marrë në detyrimet parë. Kështu që nga argjët e vitit të ri. Ky vit ka qenë, le të themi, ka kthyer komplet situatën në të kundër. Do më thënë, ka pas kërkesë të rritjes për kredi të reja në sektorin e mikrofinancës, ka pasur rritje të volumit të disbursuar dhe numrit të kredive të thëna dhe rritje të portofolit. Kështu që pra drita në fund tunelit duket qartë. Tani vjen ajo që profesori përmendin përpara. Bujësia vjen, turizmi. Zhvillimi. Në maj fillon në çelët sezonit. Absolutisht. Veror. Vërtet, e vërtet. Megjithatë, jo për të dukur në vend zonjës s'pa ju, po ideja është shumë e vërtetë që tremujori i parë ka qenë i mirë, po them më i mirë se viti i kaluar. Megjithatë, duhet të shikojmë dhe arsyet. A mos është ndoshta kjo një arsye se njerëzit duke mos patur të ardhurat disponueshme për konsum, si thua, si shkallë e parë, kanë vendosur që të përdorin këto mjete që kanë për të kredituar. Pastaj mund të arrinë një shkallë të dytë që Igli, para se t'ia ja fjalën profesorit, ba për ba, një pyetje. Kjo rritja e rrogës e deklaruar nga qeveria ju ndihmon? Njerëz me më shumë të ardhura, ndoshta mund të provojnë të guxojnë më shumë në afa të shkurtër, ndihmon. Konsume të ndryshme që mund të kenë. Në afa të shkurtër ndihmon patjetër. Kam pak, janë 35,000 punonjës në shtet. Por në një pjesë të klientëve tuaj ju i keni edhe nga shteti apo? Është drejt. Por mund të them se ka edhe këtu ka dy efekte. Një është efekti afa të shkurtër dhe një është efekti afa të gjatë. Efekti afa të shkurtër patjetër është si ta kurojmë një smundje me paracetamol. Por në afa të gjatë kjo do të japë ndikimin goditjen e dytë tek inflacioni. Siç njihet edhe spiralja paga inflacion. Do më thënë, ke inflacion, ti rrit pagat, pastaj këto paga, kjo kosto përkthehet në çmim produkti, do të ndikojë pra në inflacion dhe ideja është që ajo shkon njëra pas tjetrës. Igli flet për goditje të njëra pas njëshme, kemi nevojë për pozitivitetin tuaj. Po të shikosh mbylljet e vitit 2022, pa diskutim, unë flasë për besën, por dhe me që kam parë nga kolegët, bilancet janë pozitive. Sigurisht, ajo që ndikon në rezultatet e bilanceve tona është një tregus, i cili në këtë periudhë është pak i rritur, dhe i quhet provizionim. Provizionimi i kredive të këqija është një A quajmë kështu me fjalën popullore sigurim, pra një fond sigurie që çdo institucion financiar, jo vetëm bankat, por edhe absolutisht. Institucionet e mikrokredisë para përgatiten nga kredive të këqija. Po, dhe kjo rëndon koston e institucionit, dhe është normale. Po të shikosh, ne diskutuam dhe përpara, pra nga pandemia morëm goditje, nga inflacioni tani prap goditje, dhe do fuqia shlyrse e klientit është si thuash, nuk kurur, është disi. Disi është kurur. Absolutisht i jep efektin direkt në mos shlyerje. Ato 5.6%, 6% maksimumi që kemi ne si rrjet i mikrofinancës, mendoj që nuk është në gjë e madhe. Kur kemi parasysh që në rast e krizash, ka arritur bota me 25% ose edhe ne kemi qenë dikur dhe me 25%. Mos e harrojmë 2014. Kemi qenë 25. 1/4 e gjithë kredive ishin me probleme. Pra, duke parë bilancet e këtyre institucioneve që janë pozitive, që nuk kanë rënje, kjo tregon një optimizëm pa diskutim. Pra, ajo që më bëri përshtypje në 2022 ishte që edhe investitorët, donatori themi ne, po investitorët e huaj, na kanë ofruar fonde më shumë se herë tjera. Kjo, sigurisht... Na kanë besuar në qikë më shumë. Na kanë besuar më shumë, ndonë se ka një shpjegim pak të dy anshëm, të kuptohemi, në rast e krizash, ata ofrojnë fonde të institucionet që besojnë. Fondi Besa, absolutisht, Fondi Besa ka pas fonde të ofruara jashtë zakonshme këtë vit që kaloi. Këtë vit ne jemi të blinduar, si i thuash me fonde, nga të huajt. Se për brënda ne e kemi tregun tonë se diskutojmë me BKT-n, me Raiffeisen, me këtë duash. Na ofrojnë fonde, pa diskutim. Por, sigurisht,
bëjmë një balanc midis fondeve në euro, me fondet në lek, kemi politika tona. Normal. Kështu që nisur nga kjo, mori elementës të cilët na garantojnë për një pun, atëre varet puna nga ne, stafet tona. Sa do jenë afta, të bashkëpunojnë me klientelën për të ofruar kredin. Të bëjnë këshiltarin, e ta me drejtë. Absolutisht, sa janë stafet tona të afta. Qytetari që të ofruar të troket në derë është me pak dije për sistemi. Dhe ne jemi fokusuar, dhe besoj edhe kolegët, pikërish në këtë pik, të rrisim nivelin e stafeve për të edukuar klientelën financiarisht dhe për t'i ofruar kredin, se nesër bashkë me ata do punojnë. Në nivel të, base kërkojmë shumë, Elsa, po, sa e bëjnë realisht nga punojësit tuaj, jo vetëm të kompanisë ju përfaqësoni, po në tërësi të sistemit, të shoqatës këshilltarin, se vërtet ka nevojë. Pak më përpare dhe përmënde që ajo telefonata nuk është thjesht për i thënë zotri apo zonjë që ke aplikuar online, je ti apo si je ti, por edhe për të dhënë një këshill brenda mundësive të shkëmbimit informacionit me klientin e mundshëm. Shkëmbimi informacionit, edukimi financiar, fillon që tek aja që është transparenca me klientin. Në momentin që ne i kemi të publikuara të gjitha kushtet, termat, çmimet, normën efektive të interesit, e publikojmë gjithë mikrofinancat në faqet tona zyrtare. Normëra për publiku, norma efektive interesit, merë për bazë jo vetëm interesin që klienti paguan për kredin, por gjitha komisionet, gjitha kostot, deri në fund të gjatësisë kredis, dhe me bazën e asaj, klienti mund të vendos të zgjedhi ku kredia është më e lirë për të. Dhe që këtu fillon një pjesë edukimit financiar me klientin, për të vazhduar më tej me atë telefonatën që përmendëm, me këto edukimet që bëjmë, seminaret, videot, për t'i dhënë më shumë informacion. Pa i trajnoni her pasere. I trajnojmë her pasere. Punojësit që kemi. Së fundmi për shumull, institucioni organizoi një konferencë që u quajt Shoqëria Digitale, ku ishën të ftuar më shumë se sa 50 student të Fakultetit të Shkencave, sepse ne mendojmë që edukimi financiar së pari fillon me brezin e ri, për të vazhduar pastaj ata dhe Erjola. Ata janë. Generata e nismë kjo që do vazhdoj patjetër edhe këtë vit. Pra edukimi është shumë i rëndësishëm sepse ne e kuptojmë që kjo kategori klientësh patjetër që ka dhe më pak informacion se ç'mund të ketë një kategori tjetër. Megjithëse e shikojmë që dita ditës janë shumë herë më mirë se ç'kan qenë po themi vite më përpara. Kështu që i vëm një peshë shumë të rëndësishme këtë. Domethënë këtë mesazh e kanë të gjithë punonjësit tanë. Kemi shumë të nevojshme, në fakt, pikërisht për atë që thamë që edukimi financiar është kryesor, dhe që një kredit paguhet, ka shumë nevojë që të flasësh me klientin. Po ta shikojmë edhe nga profilet e stafeve tona, në zonat të caktuara ne i përshtatemi klientelës. Do të thonë, stafi jon përshtatet tipikisht në mënyrën e të adresuarit, në komunikim, me fjalë shumë të thjeshta, duke përkthyer atë terminologjinë e kontratës në atë fjalor që klienti duhet ta që mos ketë distancë. Në moment të duket stafi juaj, punonjësi juaj si një shok apo shoqje që këshillon. Sepse bën ka shumë vlerë pastaj edhe si ndërtohet komunikimi dhe besimi edhe më tej, edhe mbas marrjes së kredis. Por ne është shumë e rëndësishme që vazhdimësia e kredis. E kemi të thjeshtë ta japim kredin. Sa të thjesht e kemi, është të vështirë e kemi për ta mbledhur. Nuk është e thjesht për ta mbledhur, sepse tham janë vulnerabël, diçka një çmim të ndryshoi prekën direkt, ardhurat janë shumë të kufizuara, mungon edukimi. E dyta çfarë ne si institucione bëjmë në kuadër edukimi, ne marrim shumë pjesë, ju mund ta shikoni se sa prezent jemi në emisione, në mësimdhënie nëpër universitete të ndryshme, shpenzojmë kohë për të diskutuar dhe për të shpërndarë atë që ne bëjmë dhe për të edukuar brezin e ri. Ndërkohë, një tipologji tjetër e këtyre eventeve të këshillimit do të përmendja dhe seminaret që organizohen me fermerët. Mos t'i harojmë fermerët. Jo, e kisha pyetje, madje edhe ndikimi social i mikrofinancës, por nëse më lejoni zonja Spaju, meqense koha ne dim është super Tiranë që nuk e mohon kur Tiranën e vet. Më bëjmë me shenjë nga regjia, duhet të marrim pak minuta pushim për mesazhet publicitare dhe më njëherë do t'i kthehemi pjesë së tretë dhe të fundit të emisionit tonë. Me juve do t'a hapim. Ne këtu po diskutojmë ende, por
e kishim dhe premtimin që zonja Spaiu ju do flisnit për pjesën e edukimit dhe njëkohësisht edhe për pjesën e fermerëve, ndërkohë regjia mund na ndihmojë me grafikun e katërt ndikimi social i mikrofinancës shqiptare. Zonja Spaiu. Atëherë, duke nisur aty ku e lam, në fakt këto aktivitetet që ne ndjekim sidomos për edukimin financiar dhe këshillimin janë shumë të rëndësishme dhe tipologjia e një segmenti shumë të rëndësishëm që ne shërbejmë që janë fermerët. Dhe mos harojmë edukimin, nivellet e shkollimit, nga qoftë nga pamundësia, qoftë nga shumë arsye të ndryshme. Janë në nivele shumë të ulta. Kështu që është shumë e nevojshme dhe për këtë tipologji që këto evente të jenë të tavolina të rumbullakta, të jenë diskutime që bëhen edhe me raste konkrete dhe praktikisht janë kryhen nga një pjesë e mirë institucioneve tona në teren. Qofshin klient, qofshin edhe jo klient, por ne e kemi parë shumë të nevojshme që të zhvillojmë seminare të ndryshme me tipologji të ndryshme në kuadrin e edukimit financiar, që nga Shkodra deri në Saran, do më thënë pothuajse në çdo qytet, në çdo rreth, se praktikisht takime ndodhin në përfshatra, në mënyrë që të ndajmë ata sa më shumë që të jetë mundur problematika që hasin, qoftë me financimet, por qoftë edhe me mungesën e financimit. Ka institucione sot mikrofinanciare të cilat kanë investuar për të zhvilluar gjithashtu edhe platforma edukimi për klientët, për sëri tipologjia agro, mund përmendim këtu edhe qëndrën ABA të ngritur nga FedInvesti, një antar tjetër i shoqatës tonë. Gjithashtu në NOA, ajo çfarë ndjekim është publikimi broshurave. Ne kemi një sesion shumë të veçantë në webin tonë, por përveç asaj ne e dërgojmë në mënyrë të personalizuar me WhatsApp të çdo klienti joni, broshurën e përkatëse për sa i përket bujqësisë. Përveç kësaj u dërgojmë edhe informacione të tjera, për shembull klimaterike, nëse do kemi një prishje të kohës në një zonë caktuar, nuk e di, në zonën e Korçës dhe mund të dëmtoj mollët, ne i dërgojmë një mesazh klientëve që kanë atë produkt dhe ose një zile alarmi, si puna e ziles që na zgjon. Po, dhe është një shërbim që është pas një kosto, por thjesht ne e shikojmë shumë të nevojshme që të komunikojmë me klientët edhe për këtë gjë. Ne sot kemi të publikuar diku te 65 broshura për fermerin, që është edhe si të mbjellësh farën, edhe si të kujdesesh, edhe si të duke mundësuar edhe si të merren rrjetat antibreshër, po flasim edhe për mandarinat, më thonë një tipologji shumë e ndryshme, dhe kemi gjithashtu edhe 35 broshura të publikuara për biznesin, si të eksportohet, si mund të rriten standardet, si mund të rritet cilësia e prodhimit. Këtë gjë e kemi parë vërtet si një shërbim shtesë këshillimin për klientët, sepse në fund fare ndikon në kthimin e kredisë. Dhe rritjen e edukimit. Në fakt, përpara se të flisni Doktor Lukaj, më kujtuat një shprehje dhe ankesë në fakt të ministres sot me të bujqësisë, para dy ditësh isha në një konferencë të një sektori bujqësor, të bindve mjekësore dhe medicinale dhe aromatike, të cilat ministra thoshte këtë që nëse gjithë sektori financiar me kredite veta, me uate veta, jep rreth 19.8% të prodhimit ton kombëtar në vit, për bujqësin, si 100%, do më të parave që jepen, jepen shumë pak, jepen 3.9% të gjithë totalit të parave që jepen, dhe më erdi mirë kur e dëgjova aty që tha, bujqësin po ndihmojnë më shumë institucionet e mikrokredisë. Andaj, doja t'ju thoja që ajo 3.8 jeni pranë, sepse 35% është kredia jonë. Do më thënë çfarë japim institucionet e mikrofinancës për bujqësin. Jeni më afër, si thua, zonave rurale, sepse bankat, nuk e di, ndoshta dhe rreziku i që është shumë i lartë edhe formalizimi. Ka shumë ardhe situatë që nuk e çojnë atje oficerin e kredisë të tyre. Shiko, faktikisht oficeri, fjala oficer ne kemi vetëm, nuk e kanë bankat. Bankat thonë analist kredie. Gjynat, ta kenë dhe ata? Sepse është situatë njëri që shkon në fush. Po, kjo ka ngelur tradit, sigurisht e ardhur dhe nga jashtë, oficer, sepse e kemi në teren punojsin. Ne e kemi në teren punojsin. Që unë do të them vetëm kaq, të ne, të BESA, të fondi BESA, kemi një projekt nga Komiteti Europian, i cili është vetëm për bujqësin. Dhe ne kemi dalë, si të thuash, në përshatra duke bërë atë afishimin e këti projekti, i cili nuk është pak. Ti japësh një klienti 25.000 euro, 30.000 euro, është goxha. Zepshetari pos të patu në fush me të... Absolutisht, absolutisht. Polisat duash me celular. Ne kemi organizuar me stafin ton në qëndër dhe
në përdegët që i kemi të shtrira, me makinat tona kemi shkuar dhe kemi bërë në pikat e grumbullimit, në tregjet e fshatarve ku janë, kudo që janë, dhe kemi nxjerr pikërisht këto projekte me të cilat sot Komiteti Evropian po ngul mon jashtëzakonisht. Dhe po i thot Shqipëris, merë një para për bujësin, se ju ju takon. Shqipëria ka bujësin dhe turizmin më të primaret. Dhe ne kemi, kishim një projekt, e mbyllëm, kemi një projekt tani në dorë, po vazhdojmë, dhe kemi përsëri, po nga komitet. Janë parate Komiteti Evropian, Komisionet Evropian, Qeverisë së Bashkimit Evropian. I jep me terma... 146 milion euro, është i parë ditë 3. Absolute. Për 6 vitet e... Absolute. Kështu që kjo pun është ashtu si shtë thare Lola. Pra ne po mundohemi me të gjitha metodat e bashkëpunimit me fermerin. Është e vërtet që formalizimi i fermerit qalon në i farmënyre, por po të qikosh edhe Komiteti Evropian e ka anashkaluar në i farmënyre. Pra, në qofë se themi që duhet të formalizohet me licencë në QKB, po themi, si një biznes, nuk e merë për bazë. Rëndësi ka thot që tjetë i registruar të Ministria e Bujësis, dhe për mua quhet fermer. Dhe ne e kemi marë për bazë kaqë. Është i registruar, po. Dhe vazhdojmë pasaj me... Këtë fjeshtim di mënë shumë. Jashtë zakonisht. Në fakt, unë do shtoja diçka të kjo pjesa e pritshmërive për rritjen e financimit të fermerve nga bankat. Nuk të doja që njerëzit të bëshë në optimist dhe të vazhdonin tërkohën në të njëtën linjë. Duhet bankat të vrisin financimet e fermerit. Nuk e bëjnë dotë. Do më thënë, unë vi 11 vite në sektorin bankar, 9 vite në mikrofinansë, nuk kam për të bërë kur bankat financimin e bujqësisë. Pse nuk kam për të bërë? Rezik i lartë? Po jo, nuk ka rezik të lartë, se është perceptimi për rezikun e lartë, nuk existon. Ka të njëtën performans. Analistit, më se quajmë oficesës, jo, ka të njëtën, ka të njëtën, ka të njëtën performans. Reshet, zdje, do vinë, të cira. Ka të njëtën performans, unë aty do shkoja në fakt, e kjo pjesa tjetër, që si ta ulim koston e një kredie për fermerin, me qënë se ne si mikrofinanca, jemi dhe ridiku me koston më të larta dhe këtu duhet të punojmë pak më fort edhe me qeverinë edhe me projektet e ndryshme të Ministrisë së Bujqësisë. Nuk e financon banka sepse, thamë, mungon kolaterali. Nuk, sot akoma vazhdojmë të kemi probleme me titujt e pronave. Është ligji i famshëm, familjet fermere kanë migruar, kanë gjelur vetëm një person, këtu duhet i mbledhësh të gjithë ata që të firmosin për të vendosur garanci tokën që u ka lënë gjyshi. Nuk ka shanse. Më thonë, mungesa e kolateralit është kryesore dhe bankat kërkojnë kolateral. Kjo është e sigurt. E dyta, çështja e edukimit financiar dhe informalitetit që ka fermeri. Ne punojmë me klientin formal sepse i formalizojmë. E pranojmë të gjithë të gjë, nuk ndihemi fare keqë për këtë gjë. Unë prandaj punoj shumë vite me një fermer, sepse ai nesër do marrë niptin. Ai nga ajo sipërfaqja e tokës që mban vetëm familjen, do doj ta kthejë në një biznes për ta mbajtur fëmijën që të studiojë jashtë apo që të rritet mirëqenia vet, domethënë do dali të tregtoja të produkt, që detyrimisht do t'i duhet një licencë, domethënë ne këtë punë bëjmë duke e pasur në këtë situatë informalitetin, bankat nuk e përqasin. E treta që është më kryesore. Fermeri nuk është në qendër të Tiranës, as në qendër të Durrësit, as në qendër të Florës. Për fermerin ti do të bësh makinën në 5 të mëngjesit. Sepse ai atëherë është në ferm. Në orën 10 po doli dielli, fermeri shkon në gjumë, nuk pret që ti të shkosh për kredi në atë moment. Ka një oficer dhe jo tipologji shumë të caktuar. Se njohin oraret e fermerit. Ka një tipologji shumë të caktuar, domethënë mënyra se si përqasesh fermerit. Nuk flas për agrobizneset, për agrogrumbulluesit, ato janë biznese jo, fermer të thjesht do një përqasje, do një përqasje të tillë, aty do të shkosh kur është në fushë dhe duhet ta shikosh atë gjë. Domethënë ti nuk mund ta takosh në kafe fermerin dhe të bësh një vlerësim për kredin që do t'i apë, do t'a kosha ty të ferma, jemi ngjitur në male, në Gjirokastër, për blektorin, këtë gjë bën stafi jo në mënyrë që të konkretizojnë në një kredizonje, nuk e bën dot banka, sepse shumë e kushtushme për bankën. Dhe e treta, një fermer, banka ka një natyrë tjetër, që unë e vlerësoj, shikon përfitueshmërinë nga një klient. Nuk ka përfitueshmëri fermeri përveç kredis dhe atë kredi po e mori me 8, 9 apo 10%, nuk ka çati japi më veprime bankës, se nuk ka për të kryer asnjë transaksion, asnjë transfer, asnjë pagesë tjetër. Janë shumë të limituara veprimet e tjera shtesë që mund t'i sjellin të ardhurat shtesë bankës nga trajtimi një fermeri, nuk e do banka fermerin, se nuk i bën sens që ta ketë aty. Kështu që ne jemi zgjidhja vetme dhe unë këtë do thoja që nuk duhet të presim çuditëra për rritjen e financimit tek fermerët nga sistemi bankar.
Nuk është në natyrën e tyre, nuk është në tipologjinë e tyre. Po, duhet të punojmë fort që ne si institucionet mikrofinancës të arrisim më tej ekspozimin aty, t'i bëjmë produktet tona paksa më të me çmime më të ulta dhe si mund ta bëjmë këtë gjë. Ka incentivim ndër normave të interesit, ka garanci që mund të ofrohen që te ne nuk përkthehen në mungesë kolaterale, përkthehen në ulje të normës së interesit për fermerin. Domethënë, ka shumë forma të ndryshme që aplikohen në botë në mënyrë që mikrofinanca ti përqaset akoma më mirë këtij segmenti. Duhet dallojmë fermerin dhe fermat, sepse po tham për fermat, okay, bankat dhe mund të hyjnë. Pra fermat e mëdha që janë në zonën e, po themi Lushnjë, Fier, edhe këtu ka Durrësi, Fushkruja e Merat, por këtu flasim fermeri dhe Shqipëria vazhdon me fermerin. Ai me si krye familjar me ngastrën e vogël, ngastrën e vogël, me atë serën e vogël. Dhe me ato 2-3 apo 5 lop, apo një tuf të vogel. Apo një bagjo që më apo një bagjo shumë e vogel. Kështu që në kjo është kontingent i mikrofinancës dhe i subjekte financiare. Dhe do vazhdoj të jetë. Si jemi. Mendoj se ka drejt. Absolute, absolute. Për sa i përket fermave të mëdhaja, okej, okay, aty është pjesë e bankës, pse jo, mund të hyjnë ato. Dhe janë ekonomi të shkallës, dhe është normale që absolutisht. Kene raportet me bankën. Zonja Peca, me shtrejtimin e kozës paras, a nuk do të ishte mirë për ekonomin që edhe ndërmarjet e mikrokredive të lejoheshin të mbanin depozita për qytetarin, por e hap ndoshta një temë ose një segment të aktivitetit do ishte me shumë leverdi, jo vetëm për juve, por për ekonomin, për shoqërinë tonë. Absolutisht, do ishim, jemi shumë pro që institucionet e mikrofinancës të kenë mundësi të mbledhin depozita. Kjo jo vetëm për faktin që na vën në të njëjtën bazë krahasimi ose na bën të barabartë në tregun që ne operojmë, jo vetëm me bankat, por edhe me unionet e kursim kreditit për shumë, që janë pjesë e sektorit të mikrofinancës dhe që kanë mundësi që të mbledhin fonde me normë interesi shumë herë më të ulët se sa fondet që marrim ne. Si që tha dhe profesori, fondet që marrim ne janë nga huat në sistemin bankar apo nga investitorët, që janë disa herë më të larta se sa fondet e një depozita. Kjo e para. Kjo do ju kujdonte mundësinë të ulnit dhe juve kostat. Eksakt. Domethënë, të ishit më të rregjës për qytetarët. Nga një anë, ne kemi fonde që janë shumë herë më të shtrenjta, nga ana tjetër kemi një tavan për sa i përket normës efektive të interesit që është njësoj, si për bankat, ashtu edhe për institucionet e mikrofinancës. Dhe, si që thate dhe ju me të drejtë, në momentin që ne kemi mundësin që të marim fonde më të ulta, ulim dhe normën interesit që do thotë që për klientin do t'jetë një kosto me ullë dhe do ndikoj absolutisht një situatë win-win që thonë këta angjezët dhe gjuatë ndërkombëtare biznesi. Fitim për fitim, po, për të dyja palët. Për të dyja palët. Si ide e hapet ti, Berti, kur folëm në pjesën e parë, fole për depozitat. Unë dua, shpresojt. Të ngacmon kjo si ide? Jo, shiko, unë shpresojt në shofi në një nga Ministria Financave dhe nga Komisioni Ekonomisë Parlamentit. Nuk e në qenë njërë në Parlament. Para disa vitesh ne munduam të lobonim, të pregatisnim dhe legislacionin për të gjë, morëm edhe eksperiencë, sidomos nga zona e Azis Jugore, se ata e kanë, dhe menduam që edhe Shqipërisi ka ardhur momenti tani që këto institucione mund të kalojnë në një shkallë më lartë si që mund të jenë ato që quen gati banka apo banka mikrofinanciare. E keni gati atë në sirtar? Jo, në sirtar i kemi, por ne shohim që tereni nuk është ende gati. Se nuk është tereni gati? Prandaj, Igli, me gjykimin tëndë. Ti ke një eksperiencë të mirë dhe nga bankat, sektori bankar? Po, e vërtet. Do shta jenë gjendit të... Mund thoja që, po themi, institucionet publike janë ndoshta skeptike ndaj, po themi, fazës së pekurisë institucionet mikrofinanciare. Po ju keni 169.000... Dhe ndoshta në momentin që është propozuar ky ligj, ka një portofol në qarkullimi parash, si thua. Shumë e vërtet. Mirë po, duke parë statistikat e sotme, ne kemi rreth 30 vjet që ne operojmë në treg. Dy, kemi një mbikëqyrje të kujdesme dhe të vazhdueshme nga Banka e Shqipërisë. Dhe shumë mirë. Po, ajo është standardi i mrekullueshëm për industrinë tuaj. Dhe ka rezultuar që të gjitha institucionet mikrofinanciare kanë qenë të suksesshme. Pra nuk kemi ndonjë rast falimentimi deri tani të ndonjë institucioni mikrofinanciar. Do të thonë, unë shikoj situatën tani shumë pozitive dhe ndoshta është që mund t'ju besoj se thua kjo që të rihidhet ky propozim në Të japim një kuriozitet. S'është momenti, thot Berti, tani. Jo, jo, për ne është. Për të nuk është. Për ata që duhet të na dëgjojnë.
Për vendimrasit. Komisioni e ekonomisë në parlament... Ende janë skeptikë, si thot Igli. Unë duat... Ende nuk ju besojnë mjaftueshëm. Nuk e di ku qëndron. Kam ide nuk angazhohem në këtë histori. Unë jam që në 93-shin... Ku shkleçka që nuk e nuk? Ku kanë shkletin ata? Tani, unë nuk arrit dot se duket sikur po akuzoj pastaj, por... Jo, të lutem thjesht një opinion. Por sistemi financiar i cili komandohet nga sistemi bankar në Shqipëri, sepse po të hapim temën e bursës, do të dalim prapë në të njëjtin qafë. Janë bankat ato që frenojnë një çik zhvillimin e sistemit financiar. Ne kemi disa bankat forta, të jemi realistë, edhe janë shumë të mira. Që i kemi, ja? Po, janë shumë të mira. Sepse janë motorët e ekonomisë, së bashkë me ju. E tregoj ai bashkimi i bankave që nga 17 vajtëm 12. Kjo tregoj që u forcu sistemi bankar në aspektin e forcimit të disa bankave. Por, kam frikë se janë bërë pak penges që zhvillimi i tregut financiar në përmjet tregut kapitaleve në bursën, një, dhe e dyta, këtë që po diskutojmë ne, që mikrofinanca të ngrihet në një shkallë më lartë... Të lejohet të mbajë depozitat qytetarëve? Gjykoj që frenohet në institucione të tilla të forta. Ndërkohë që unë mendoj që... Pak shkurt se jemi ke 5 minutë që i fundit. Mendoj që është një situatë që do ishte në favor të klientit në fund fare, sepse praktikisht sot sistemi financiar është overliquid. Duke ju referuar... I te mase me para, letër, s'ka ku t'i qojë. Fonde që nuk investohen, ma t'i janë kosto për banka. Maksimum investohen në bono cesare. Nuk e ku t'i investosh. Të më thënë kredia, kredit mbi depozita, të më thënë janë shumë pak. Janë dikute 60% që maksimumi kanë arritur. Kështu që kemi akoma një vlerë të caktuar fonde që nuk investohen në ekonomi. Dhe duhet të investohen në ekonomi. Kjo është e para. E dyta, po, ai fshatari si do ustoj me lek me vete për të shkuar në qytet e banka për depozituar fondet? Jo, duhet institucionet e tjera që operojnë aty, pavarësisht nëse është për kredi apo jo, por mund të mbledhë dhe depozitat e zonës lokale aty për ti, që mund të jenë dhe mikrodepozita, nuk flasim ne për depozita të mëdha. Dakor, po janë shumë njerëz edhe i kanë parat në sunduk, se është edhe kjo është për mua do ndihmoj shumë. Ardhurat nga emigracioni. Patjetër, janë shumë aspekte që ne, se kur ne shikojmë veten tonë që i shërbejmë zonave jo urbane, e konceptojmë në të gjithë aspektin, jo vetëm të kreditonja. 20 sekundet e fundit, doktor Lukaj, opinioni juaj për zhvillimin e sektorit dhe mundësit që ti ndodhin e akoma dhe më pranë shtresave në nevojë. Se aty është dhe misioni socialisë. Shiko, unë, pra në desha të thoja një kuriozitet, e kam filluar këtë histori në 93-shin, kur ka ardhur Maria Novak, që mbahet si themelusja e mikrofinancës në Shqipëri dhe në Europën lindore, e ndjera, sepse ka ca muaj që i ka vdekur, e ndante me një çantë, unë kam qenë drejtor finance të fondi zhvillimit rural në atë kohë që e krijuam, ka dalë në përfshatrat e Elbasanit dhe me një çantë ndante 10.000 lekë të reja kredi, huar, për një lopë, për bakti, për diçka tjetër. Themelet u vun aty. Erdhëm sot këtu, që diskutojmë digitalizimin, pra që ai fshatari, apo një qytetari thjesht, me një celular të aplikoj dhe të marri kredin. Pra kemi bërë një revolucion të pa imaginushëm, ne si Shqipëri, në mikrofinancë. Nuk dua të mburem, as unë, as Eriola dhe kolegët, por ne japim leksione në të gjithë mikrofinancën botërore. Japim ne. Eriola është dhe antare. Antare, zgjedhur, po. Mikrofinancave europiane. Kështu që unë gjykoj që mikrofinanca ka kryer një rol të jashtëzakonshëm këto vite dhe e ardhmja është për një hap më të madh për të bërë. 30 sekonda, Angeli, Elsa. Ne, për ta përmbledhur, jemi optimiste edhe për vitin 2023. Gjithsesi, me çfarë diskutuam, fokusi mbetet tek përmirësimi i cilësisë së portofolit, po pa lënë më njanë pjesën e kujdesit ndaj klientit për t'i ofruar shërbime dhe produkte gjithmonë inovative si fintech që jemi. 30 sekondat e tua, po jo më shumë, t'lutëm. Okej, atëre po ndalem shkurt tek diskutimi i fundit që kishim, ofrimi mundësisë për mbledhjen e depozitave nga institucionet e mikrofinancës do të siguronte, po themi, benefite nga dyja krahat, si nga investitorët, pra individët që kanë para dhe duan t'i vendosin si kursime me një normë më të lartë interesi se po t'i vendosin me 1% apo 0.5% në për banka, por edhe për
si për marsit nga krau tjetër, të cilët do të përdorin këto burime në një formë më të shëndetshme për ekonominë e vendit. E gjithë është bërë bujare, më bëjnë me shrenjë që kemi një minut për mbylljen me juve, SPAJU. Do shtë shumë edhe të këndvështrimi një anëtare e rjetit të njohur, Europian të mikrofinancës, perspektiva evropiane e këti shërbimi shumë të rëndësishëm për qytetarë. Në fakt, ajo që farë ne kemi diskutuar këto kohët e fundit në Shoqatën e Mikrofinancës Europiane lidhet shumë fort pikërisht me kontributin e shtuar që mikrofinanca në të gjithë Europën, po je. Mikrofinanca nuk ekziston vetëm në Shqipëri, se në fillim përmendëm që vendet që kanë më shumë nevojë, që kanë një ritëm ekonomik më të ngadalt, por mikrofinanca është shumë e fortë edhe në Europë. Dhe aq më tepër që nga një studim i fundit i Komisionit Evropian të përmbyllur në 2021-shin, vihet re është vlerësuar që gapi financiar për klientët në nevojë që ne shërbejmë do rritet me 30% gjatë 2022-shit, 2023-shit dhe 2024-s. Për arsyen e vetme që kërkesa për shërbimet mikrofinancës po rritet më shpejt se sa oferta, dhe nga ana tjetër, inflacioni po impakton varfërinë familjare dhe të bizneseve, roli jon bëhet shumë i rëndësishëm. Kështu që duhet patjetër që pavarësisht dëshirës tonë dhe synimeve tona të forta, të kemi bashkëpunime shumë të mira për të përmirësuar ato aspekte që ne na çojnë në një nivel tjetër, që janë depozitat, bondet tona publike, bashkëpunimet me fondet e garancisë të qeverisë në mënyrë që puna jon të jetë edhe më kontribuese në ekonominë e Shqipërisë. Doktor Lukaj, zonja Peca, zoti Kruaja, zonja Spaju, faleminderit që ishit me ne sonte në Ekopolitik. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ju faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim takimet e ardhshme.